Ditën e 4 të muajit të parë të vitit 2023, Policia e Kosovës hapi konkurs për pranimin e zyrtarëve policor sipas kushteve të parapara të konkurrimit për të gjitha minoritetet në Drejtorinë Rajonale të Policisë në Mitrovicën e Veriut. Fiks pas 10 ditësh, ftesë minoriteteve për aplikim në gjuhën serbe i bëri shefi qeverisë Albin Kurti, por sërish duke që nuk pati interesim. Andaj, afati për paraqitjen e aplikacioneve u vazhdua për 10 ditë. Megjithat, sërish nuk pati interesim, prandaj me datën 18 prill erdhi thirrja e dytë për aplikim. Kësaj radhe, antari Komisionit për Siguri, Mefail Bajçinovci, është optimist se do të ketë interesim për aplikim nga komunitetet. Nuk muj me thonë që do të dështoj pasi që para një muaj 150 qytetarë sërb kanë aplikuar në konkursin për që t'jenë pjesë policisë Kosovës. Sipas ti, nuk do të jetë nevojshme një marrëveshje politike për rikthimin e tyre në institucione, pasi siç thot ai, praktikat të tilla kanë ndodhur gjatë viteve të kaluara. Nuk besoj që do të ketë ndonjë nevojë për intervenim politik apo diçka tjetër, që të bëhet ndonjë lloj si është bërë në vitet e mëhershme, që të futen pa konkurse, pa asgjë tjetër, strukturat paralele, por duhet të futen konkurse të rregullt. Por deputeti opozitar i këtij komisioni vlerëson se nuk do të ketë aplikime për shkak të presionit nga Serbia, dhe se këtë do ta përdor në takimin e dy muajit presidenti serb Vučić. Disa serbe edhe deklaru se kanë qenë të kërcënuar, dhënuar, presionit ndryshme të tjera, largim nga puna, ndalja financave që vinë edhe nga ndej. Nuk tham që se qytetarët serb nuk kanë dëshirë të jenë pjesë institucioneve, apo së pranojnë të jetojnë në Kosovë, sepse këta kanë dëshmuar deri në ditën kur me vendimet pa matura politike ju a dhanë shansin me largu nga institucionet. Televizioni ka tentuar të marrë një qëndrim për këtë çështje edhe nga policia e Kosovës, mirë po këta të fundit kanë thënë që procesi është i mbyllur, duke mos pranuar të japin detaje rreth konkursit.